Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelenski ka ripërsëritur apelet për më shumë armë për të forcuar ushtrinë e tij, ndërkohë që kjo e fundit me trimëri po lufton me trupat e Putinit. Perëndimi po nis tanke, raketa dhe armë të tjera. Ukraina druan se ato mund të mos jenë të mjaftueshme për të mundur Putinin. Kiev ka kërkuar më shumë se 500 tanke, 200 avion, 1000 mjet artilerie, 1000 dron dhe 300 raketa lëshuese. Tanket moderne janë më të fundit në listën e armërve të Kievit, që po mbërrin në Ukrainë, me vendi që do të presë shumë shpejt tanket britanike, që konsiderohen më të mirët në botë, Challenger 2, Leopard Gjerman dhe M1 Abrams të Amerikës. Presidenti Joe Biden ka thënë një jo të prerë për dërgim në avioneve amerikan F-16, për Polonia mund të jetë e gatshme t'i hap Kievit. Në listën e dëshirave të Ukrainës ka avion si ato të teknologjisë së lartë F-35, Eurofighterët evropian, Tornadot, Rafaelet francez dhe Saab Gripens. Ukraina ka thënë se ka nevojë për rreth 200 avion për të zvendësuar flotën e saj të vjetëruar të avionëve që kanë mbetur nga kolapsi i Bashkimit Sovjetik.